Dielli apo Hana rikthehet në javën e dytë pas një super suksesi javën e kaluar, sidomos për skuadrën e Hënës, të cilët u shpallën fitimtar. Sot na janë bashkuar në studio përveç protagonistëve të përhershëm edhe dy të ftuarit tanë special, Fationi në skuadrën e Hënës dhe Bofitën. Dhe Antonella për të dhënë energjinë e tyre. Mirë jeni, jeni gati? Jemi super gati. Pas elektrizimit që pati Antonella në trotuar më shumë. Po di që në Dubaja ka marrë rezës në zetë mirë. Manush, pa dilë nuk ka vitamina. Ka vitamina, vitamin D. Vitamane, edhe. Antonella, kur është natë, kur është hëna, në hënë shumë pak njërë kanë shku në dilë, jemi në qyë. Ti në hënë, në hënë, në hënë, kërkoj ndjes, një sekundë. Bëjt që ka të ujku në hënës? Ku banaj, o ca ujko është aji mërmanon. Aje si është një qenjë i vogëli për salindur. E shoqë, ka një surrealiteti. E me pa filluar mirë. O me a fika u mu. O ca ujko, po të rovë të jo të ke. Ja, shti pa tek. Nira, mirë shkua të ndonë. Ashtë po me në të prezentojmë pak edhe Bled Manen edhe Ditejan të cilët ka nërë kërësot në vëndë nga qanën zalete që bëhen gati për vajzat me kordele që do të njësë vetëm pas pak në e tjel. Jemi me energjit e duara dhe nga ana juaj, apo jo? Pa tjetër. Shumë të shohë. Që ndodhë? Të ram baterit në trotuar? Si më gjati që jam lërë. A ju abit që vini tha qingë këti? Ne po i ruajmë energjit. Qësi se vujka po qingë? Jo, më dukë si një loj korupcioni mes dy skuadrave. Pse? Qa korupcioni, ore? Vion më bërë qik pesimisme dhe. Qëka ndoba? Mirë, mirë, do të ashojmë se si do të regulohet. Qa ndoba me Antonellën? Jo, mi të shtio, do bërë se vërtet. Se është e vërtet e që tha Bledi. Fjale vërtet e Bledmanes. Mirë, të ashojmë se si do të njësë rezultati mi disë dy skuadrave tona, pas si, si kur se lanë shumë dhe javën e kaluar, një nga sfidat e përershme do tjetë sfida e TikTok-ut. Jemi argëtuar duke i parë videot e dy grupeve edhe këtu në studio, por ajo që jep vendimin përfundimtar ka të bëjë pikërisht me votimet apo me klikimet që na ofron publiku. Kështu që rezultati dhe pikët i shkojnë pikërisht skuadrës së Diellit që ka arritur të grumbullojë në fare pak ditë plot 69.000 klikime. Po, më shumë ne vina. Më shumë, sepse rritet me kalimin e kohës, është bërë virale video juaj. Kështu që 10 pikë nisin me njëherë me avantar skuadra e Diellit. Juhu! Ne vina. Ne nës ka marrë diku tek 1000 e 500 shikime deri tani. Ne kemi vendosur si skuadër, më ka ndonë arritja la çizmet. Kemi vendosur si skuadër që këtë sfidën e TikTokut t'ja lëm këtyre. Sepse po fitojmë në gjitha ne, kështu që hajë se gjuna. Kështë në fiton dështimin. Ku është kamera jo? Jate. Publikin dëruar. Boni dorën zemër. Qa keni, ju keni kolaj fare, vetëm e shifë njerë, fitojmë mund dhe gjira. Ju lutë. Me video që keni realizuar këtë javë, si me ndoni, do fitoni ju apo skuadra kundërshtare? Ata prapë. Unë të thashë, ja kemi vendosur t'ja lëmë atyre. Mund të themi video nëse si është at Ajo video t'yre i kse për parë, se do shifë një... Me vërtejshtë e buë. Ne kemi një qinqë, po ta ka një Jamaikanë. Dje kemë sfidën e TikTok-u. Dje në grupë dhe. Efekti surpriz ishte në anën e grupit të Diellit, por do mbetet në dorën e publikut të votoj cilin prej grupeve preferon më shumë. Atere, me që sot ti e shumë demokrate dhe nga këtë lirit pilot. Sot e gjithmonë. Ajde, bëjmë qika të që unë zjerë gjuën, ju shumë bërë nësit. O, ma në shpitë të që që përmëndë. Ja, që janë mënyra të vogla për të vjedhur pak përmëndë dhe pik nga grupi. Me gjitha të, nisim me njerë me sfidën e parta, nisim pak me qërasje. Se kështu dhe jetë kjo loja e parë, loja me qizme. Po, dhe qa qërasje ka? Salsiqe, salsiqe, ja. Kështu që Ea Pakervini dhe Antonella nga grupi Diellit dhe Edi me Denisën nga grupi Hënës. Hajde, hajde se përdisit e mërstesni. Dhe ja, teke kemi lojën e parë. Në cilin anë do ti?
Do ta nisim me grupin e diellit. Ervini do tullet nga njëra anë, Antonela në anën tjetër. Do vishni çizmen dhe loja do të funksionoj kështu. Do duhet t'i afroni sa më pranë gojës lojtarit tuaj ortak. Salçiçet. Dhe ata t'ja bëjnë më të mirë. Ata shish me lojën. Zonë gjesë në vina për nga këtonë. I veshë të dy qismet, të shohë që jeni në rregull. O, majnë është mos. Tani duhet të ndimoni pak njëri tjetrin që të koordinojnë. Kush e ha të gjithë salçiçen fiton 15 pikë. Nëse hanin të dy 30 pikë në total. Nisim lojën, jepi. 1, 2, 3. Hajde, Antonela. O, Antonela. A ne jemi siguruar të ruajmë të gjitha standardet. O, Antonela, afrojëm i të ratë e mira. Ule, mërë. O, Antonela. Pe ke ullë shumë, Antonela. Mos i lëviz në duart. Mundoni të koordinojnë me njëri tjetrin. O, Antonela, po ule moj. O, Antonela, po më ngritë e sifër, moj, Antonela. Ule pak, salqicën. Oke. Brava, Antonela. Rri, rri, rri. Tuar si pos loku skuadrës. Unë të le ke ullë shumë. A, ato, të dhe. A, e, vina, përfundoj. Dhe pak se kodë e kanë petu. Ua, në të dhe që është një moment. Hajde, e, një kam shabë pas të bëjani, bravo Ervini, Antonela, ndimo Ervini, ndërshabë. Hane, Antonela, ke gati, ule në i të i time, no, Antonela. Ynsa, të lojë, uja pa të lejë. Ule, shumë. Rikëtu, Ervini, mos e leviz. Ha, edhe ti. Bravo, edhe tonë. Nuk arri! Një kafshat të pak të të qurët! Me miksa omi nga të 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 Bravo! Ma nuk arri! Ervini e hëngri, bravo Ervini! Dhe se fundon të gjithën me 15 pik të plota! Ulja dhe pak kanë të lejtë! Jo, me dorë, me dorë! Ulja dhe pak Ervini, bravo Ervini! Bravo Ervini dhe pak kanë betër! Bravo Ervini! Bravo Ervini! Baroj koha! Ka të funduar koha. Oke, ja, këto janë rezultatet përfundimtare. Ua, e hungri, e hungri. Ka që kanë grë nërbini. Edhe Antonela. Po të do një mërë një me vete, kush ka më shumëri. Falimderit, disa persona kanë. Mund të iqës qisme pasi, duhet bëmi gati edhe për Edin dhe Denisën. Do e fitoni sfidon ju, apo? Ja, tani do të qeshi me ju. Oke, me siglën bëmi gati dhe ullet më pas në vënd Edi dhe Denisa. Skuadra hënës është gati, Edi dhe Denisa, fillon loja. Bum, bum. Bravo, Denisa! Bravo, Edi, ja, direkt! O, Edi, unë e di pullë, ma, pas e që di parë më për i qikë salam, o, Edi. E, po, koordinohu një pak, Edi, ullëm pak, Denisa, shpa duar, mos, bëme hile. O, Edi, ullëm! O, Edi, mos e lëpita në shumën. Nuk shuhet! Nuk shuhet! Edi, Edi! Po se lëviz këpër sa e kapi, po foli moj Edi ti të koordinojni. O Edi! Bravo, po se lëviz ma. Ullja pak Edi se Edi i kapi. Shikote e kranja. Ullja dhe pak Edi se ndryshe i quajtë e vini fitus. Ka ngrën në shumë. Bravo Edi! Bravo! Edhe pak, edhe pak. Edhe pak lartë. Lartë. Jepi. Edi ullja dhe pak Ike, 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 Denisa. Ervin me ile unë se kam pak. Në këtë të të pejme, Antonela. Në këtë që luet loja. Edhe pak fare kam betur. Edi ullja pak Denisës, more. Ure! Den më posh, den më posh. Jepi Denisa, bravo! Bravo! Edhe pak. Më posh, më posh. Kam betur. Edi, jepi. Humbje, humbje, humbje. Edhe pak kërgoj, ma në shkëpapit. Jo, të barazim. Ja, i të rëmë pak shumë Denisa. Jepi Denisa. Jepi Denisa. Jepi Denisa. Jepi Denisa. Jepi Denisa. Kape. Kape, Denisa. A unë e mua të në Denisa. Bajde. Kutoj. Ka marë 15 pikë Ervini dhe 30 pikë të plota skuadrës. Denisa dhe një. Jemi reklam? Jo, jo, jemi të tavolina e historive. Kemi marrë 30 pikë për skuadrën e hënës, 10 pikë për skuadrën e tjerë. Bravo, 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 një barë një rritur që në bërë.
Jemi në tavolinën e historive, sikur se pam njapën e kaluar sfida, ishte goxha e ndezur dhe patëm një lojë shumë interesantët, por të shojmë se historia e cilit prej tyre do të bjerë këtë javë, kështu që jemi me pikët 25 për skuadrën e Diellit dhe 30 pik për skuadrën e Hënës. Bashmos të zëmë për 5 pik. 5 pik i morë nga vini me mikë. Ajë që ditë të vlerësojë. Që është mirë, ajë që qesh i fundit, Fatim. Shefe, ati 5 pik, që të ashtë i del zero jam rapa. Historin e Hënës në mënyrë që t'ju japë një mundësi të fitoni pik. Shpejt e shpejt. Aman, inshallah po e gjejnë. Ja ta shohim. Se loja është bërë. Historia me numrin 2, ku e kam? Hëna 2. Vëmendje në maksimum, a? Unë po lexoj në këmbë se u kam shumë afër sot edhe duaj mos më lexoni. Se po e shef zartin Ervin? Ua, më falë, si përndeja. Ja, unë do këtë e më të i ka një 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 Kujtoj që në shkollë të mesme kam qënë pak fëmi rebel. Një periudhë kohë fillova të lija shpesh orët e mësimit. Për këtë më tërhoqën vëmendje disa herë, duke qenë se të gjithë mësuesit më ruanin dhe nuk mund të dilja më nga dyert e shkollës, më desh të gjeja një mënyrë alternative. Largohesha nga orët e mësimit duke u hedhur nga kati i dytë i shkollës. Keni ndonjë ide fillestare se historia kujt mund të jetë? E Manushit. Unë se mund tjetë dhe Denisa. Bëte Manushi këtë punë. Këtë jo, mu ma duket më te për Fationi. Jo, Fationi jo se po zgërdin. Jo, unë mendej mund tjetë dhe Denisa. Ti menon se po nga tragonaj, se është aji, se besoj ku. E nisi me pyetjet atëherë. Bledi do e nisë është ti i pari, një pyetje që ja përshë të njëjtë të katërt konkurentve. Shkolla e Fationi ka qenë një kaqe, kështu që nga kati dytë s'ka pas në si ti. Po kuj ditë sot mesme? Ka qenë një kaqe shkolla i me rafarë, ka qenë tre kaqe. Dhe pyetje, vla. Pyetje, Bledi. Mësuesja ose mësuesi kujt lëndë të vëzhgonde më tepër? Matematikës. Matematikës. E kam pas kujdestare. Po pse e zure me Fationi? Po se me nga të njëse, pasaj do t'i përgjin gjithë. E ka patur kujdestare së dyshën e matematikës. Denisat njëtën pyetje për ty. Matisha kujdestare, normalisht. Jo, e kujt lëndë, është më shumë në mbikëqyrje. Qar lëndë, po bëhe. Qytetari. Okej, Argjira. Informatik, ka qenë shumë e rapë si... Ne i themi arsimtare. Informatik, në fillore. Jo, jo, në shkollë të mesme. Dhe ishte frikshme në fillore. Mire, pas këtë të gjuhë historinë. Jo, me kime më shumë. Ishte shkollë të mesme. Informatikës, sepse me vërtej ishte shumë e rapë. Dhe gjithë kohës nuk e di pse, po e kishte pikat me mua. Manush, ishte ndonjë, ha maglem të veten, po e di. Un kam pas një shok në klasë, i cili mbi dhe gjithmonë orën e mësimit. Dhe një ditë, e takum atë në orën e mësimit. Shoku i klasës. Shoku i klasës, e takum atë dhe i tham, budallap, pse ishe pse ke sot nga mësimi se erdhi mamaja në shkollë. Ja futëm kopnë. Po shkoi në shtëpi ai, i thotë e jo, ma, si shkove sot në shkollë? Unë si shën shkollë, ti e di, tha. Susja që kam pasë më shumë, po pra kushtë për zemër, ka qënë zysha kimisë. Po jo për zemër, kushtë të ruan dhe kushtë të ruan dhe kushtë të rep, që nuk të linë. A, të pa vëmën. Oh my god, kiko Manushi, bebe minu Manushi. Gjithja për zysha kimisë. Pa, e hiko Manushi. Gjithja këto të tre. E dyta, ku të be pyte? Pyetja pjen nga diteja këtër, pyetja dytë. Qëfar kishit veshur atë ditë? Po që, shkëpyte me qafë shkëpyte. Gollë një si gjithë. Ka të edhja nga shkolla, nuk e t'ju ndodhë me funë. Janë hedhë shpeshe. Ne kemi pas një trend, do me thënë që kishim gjinëse poshtë fundit uniformës shkollë, se kishim uniformat, kishim detyrushme. Ka qenë edhe trend që vishim gjinëse poshtë. Asaj, po lartë se mbaj mendë. Për parë se të zërë. Pra, ishte ideja që a ishit... Komode, hedhë. Kisha aty atë. Jo, ka qenë, dhe më thënë... E priste Graciano. Graciano. Po ti Fation? Po ti Fation, sa ishte Graciano? Graciano ishte në Big Brother me Genda Gjallin. A keni patur në shkolla, po jo? Unë i furë shumë dhe kemi pasë, kanë qënë shkollë private, normalisht këto ishin më shumë regullë, por që... Me brek lamarine ishte? Si të shumë qapë kënë që kam qënë që kam qënë që ki vogël, nuk para i vishja robat e shkollës, e kisha zënë dhe i të dashur atë kohë në tyre. Për shumë vea për atë dhe dhja dhe orë. Ervin e djetë i këto, Ervin e djetë të dashur? A i që linë të orë të mësimit i linë dhe shkonte me makina. Po, dhe me makinë, po ashe vërtet. Dhe vea gjithë orë të pushimit, bea një orë aty sa...
Sa bëhet ta. Ta po e pak shoqe në tabelë. Ti, dhe sa të shkojë në makinë. Në një palë pantallona ti po rrjedhesh nga kati i dytë apo jo? Ne kemi pas funde dhe këmishë. Një sekond, un kam qenë fajkonic. Edhe kemi pas funde dhe këmishë uniforma jon. Me fund do më të ishin me kostum sportiv, gocat ishin me funde dhe me këmishë. Okej, Edi, përgjigja jote? Për veshje, ishe me golf, leshi. Ti me golf, leshi nuk shka përcen nga tri farë. Dhe në kone jetë, golf i leshi t'ishte ma. Lojtari më i furë të lojnë e kaluar, po nga shgënjenë, zotë. Që një palë pantallona doku. Doku. Ta haru golf nga fundi. Që ishim me... Malu shkur ke kanë ti në shkollë të mesme. Ka pas pantallon doku. Oh, jo, ka difet barda. Po, se më pra se s'keni pas shansë me hëllë nga dritarë, kështu që sjeti. Pyetja Antonellës. Unë doja përgjigjë. Jo, jo, do na duhet një pyetje. Golfi e bardhë kishte e ti? Po, ti i gjira sa kështë veshër. Se mbajme, nuk e di. Kishte veshër fundin edhe ishte mbjë. Ore, në mbjë fundin gjithë, po larëm ke hi. Dhe një mjetë që në euro. Garantë, tre mishët. Nuk e mbajme. Bluzët e bardhë atë. Bluzët e bardhë. Ne kena qënë me uniforma. Si golfi manusi dhe të është Argjira. Argjira. Jo. Argjira. Është sigur. Është historia jote. Absolutisht. Argjira. Argjira pikë për ne. Historia ime. Historia. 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 Denisa nga të konë historinë e plus. Ti vjetë pikë të tonë. Dupi. Dele 300 pare. Dele 2. Denisa, nga të rekon historinë e plotë, si ka qënë? Ta të rekon të mamë? Po, po historinë e plotë. Ta një që mërë që mërë veshë. Okej, ka qënë 5 cm të diplomimi. Kërko fali prinder dhe njerë që ndoshtë se di. Nuk e dini. Dhe mos merë një shëmbull të kesh nga Denisa. O, bam, fali. Ja, dhe ke kam dhe kërë dhe në festën e diplomimit, na më bëj në fakt drejtoresha një rengë, sepse... Kishte, nga festa gjithë ishim duke u argëtuar, duke u knaqër aty, dhe thëmë, daloni pak, nga dhe në ato të diplomave, edhe thot, kam edhe diçka për një vajzë, thot, që mendoj se ma ka hedhur gjatë gjithë vitit. Okej, gjithë duke pa dhe unë me shumë kureshtje, me që kërde të tyra ima aty. Mu, nga kati dytë. Ja, kanë shfaq video në ditën e diplomimit, duke këtyr nga kati dytë. Fitore, po fitore dhe spektakl. 30 pik të merituara, e keni luaj të rëbukur dhe nuk arritën të gjejmë, por të shojmë se si do të luajnë edhe skuadra e djelit, nëse do arritë të zbulojnë do të apo jo. Kujdes, mimikat njërës. Zarfi me numrin 3 është këtu. Kujdes, mimikat se e pësoja. Edhe këthejmë nga ju që të mos ma ledzoj grupi kundërshtar Zarfi. A, tere. Hajt, mos e shifë. Shojmë. Në një nga udhëtimet jashtë Shqipërisë, kur e kisha nisi në orën 4:30 të mëngjesit, u zgjova me vonesë dhe në nxitim e sipër, nëpër errësirën e mëngjesit, fus dorën në një raft sirtari për të marrë pasaportën dhe u nisa. Kur shkova në Rinas, i dhash policit pasaportën, por në fakt ishte libreza e ujit. Në një ide, historia kujt mund t'jetë? S'kemi. Të katër të mirë jeni me uhti me besoj, asë një ide. Ua, që janë, sa u të nga Amerika. Nisi me pyetje, Fatjon, direkt. Filo me pyetje, Fatjon. Për të gjithë. Ervini nuk besoj në këtë pjesë, sepse besoj i ka marrë shumë kohë top channel dhe nuk besoj të këtu votuar shpesh. Qa tuti, ore, u kam ullëtu në 10 vënde. Kam qenë në Zvice, kam qenë në Gjermani, kam qenë në Amerikë, kam qenë në Itali, Greqi. Ku ka ndodhur uhtimi? Kur e bët këtu uhtim? Paja 5 vjetës. Po ti? Pare disa mujqë. Po ti? Kjo uhtim ka ndodhur gjatë periudës që unë jetoja në Milano. Po ti? Para një jave jam qërë. Para një jave, uhtimi para një jave. Pyetja e Fatjonit, këtë një pyetja konkrete? Iko, do doja një... Fatjon, pyetja jota? Pyetja i me është... Ku e këshit destinacionin? Unë e kisha në Greqi. Në Greqi? Unë për Milano. E thash Milano, si jetoja ndi. Po ti? Porto. Portugalin. Ije. Direkt. Ti ke qënë fillim, pa një nësure ndeloja dhe historia bledi. Jo, mësë mund t'jeshtë i cikur të ka isë, ne kemi ullëto, gjithë kemi ullëto, nuk mund t'jeshtë ajë. Sma problem, unë jam 100%. Edo, unë jam 100%. A i hikë në porto, si beson tjeta. Një sekund, një sekund. Jo, mi, pa i hikë në porto. Njërës, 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 njërës,
Po, këtë e ketë sikur, sepse historia ishte që unë shkova në Rinas dhe Ditea insiston që kam qenë në Milano dhe të jetuar. Ma bjo, shkova vetë jo, ja. Ata ka në Milano, ata ka të reke, ku ka të jetuar për një. Jo, është dhe dishka, që ato e tërë me familje, një valizja kështë për mamaja, dhe kështë dhe pasha. Po përpichen shumë për një, ja ma do të përpichen shumë. Po pra, fëmi. Dhe ideja ishte kjo që unë ustoja shpesh, të të lakë të rrëndë, të rrëndë Milano, kjo ishte ideja i unë. Unë kam time pastaj, bëhe ti për... Ajde, Denisa. Denisa, për të jote. Sa ditë ndejte në Portugali? Për mua është pyetja. Po. Tre, net, katër ditë. Ore, a rritët me kalimë më pari me hipë avion? Në Shqipëri se ti para një javë ishe. Po, për një javë, ta u tibja, para një javë. Duhet t'i përgjigjem po të prapë. Është bledje. Gjithë tjetër është pyetje. Ma, sa ditë nejte. Që bëri Denisa. Ka qëndruar në Milano, ti thej që studioja atje, që i bje ka qënë të timi gjatë, po. Antonella? Unë shkoj shpesh Milano, kështu që se mbajmë. Po ti si e njerë, se ti e... Sa i qëndro? Ti e seleksionuse dhe detajiste. Ajo është e kuqja, ajo është e bardë, nuk ka shantë, vetëm ajo mund t'i bëjt. Ka i bardë më bardë, kjo që më zina erdi sot në emision. Pa, hajtë të një. Nga përgjigjën. A du të përgjigjën dhe unë? Hajtë edhe përgjigjën Ervinit, po. Unë kam Ervin Kurti s'ka shanse në botë të ngatrojë faturën e dritës. E vërtetë se është shumë detajist. Se unë jetoj vetëm anoshe dhe më të librezën. Librezën e unë. Jetoj vetëm edhe s'ka kush një përgatit. O, ma nisha të jetën gjyre, pra ka ishte me vënesë, ishte me nëzitim. I ke sirtarët e ndare, ke jetën të dhe perfekt. Jo, nuk edhe kam ashtë perfekt, se jam ashtë në mund. Antonella Berisha s'ka si mund tjetë se apagon mami. Mu mami, ja pagu ju në mami. Mami jetën Milano, libreza në Shqipëri, jo Milano. E cilit muaj ishte fatura e fundit e drita. Ta një kujtë pa e dëllën pytja. Libreza ujtë në duke. Libreza ujtë ishte. Libreza ujtë. Për të katër juve është kjo pytje. E cilit muaj ishte kjo. Se ka kjo lidhë me rogat që ja punë. Ne, ti ka me rogat. Ta një kujtë e njësë është të jam i përgjigje. Fatura pra, e ime ka qene Marsit. Antonella. E që shorë. Bëri do garit. U dojgje. Prepe. Do të ashtjeloj pësa? Po. Sepse vija për pashkë dhe u ktheja pastaj. O nuk je ti, o gotë. Po, po, si je ti, vazhdoti. O nuk je. Atere, unë them... Edhe tori dhe para një anë. Ne jemi për Bledmane. Bledmane. Atere, Bledi do në e zbulosh? Po, Bledi është që da e zbulohet. Po, Bledi ishe pre e letë farë. O, të rrasë një anë e deli të këtë bërën e ty. Po, ti, Luk, kishtë nërmon një histori tjetër? Për vërës të e për të verruzë. Një plan të parë, se ka gjusë orë të rikëshurë, që e vërsi në burgë. I urë. Po, jo. Si pa një mua lojë, ato është e është historie e tia, guptëm. Po, e shumë urë. O, bledi, një sekundë, ti vatë në Portugali, o vatë, ti nuk të këthe edhe. Ti ka nuk e polisi. Kemi marrë kështu 60 pikë për grupin e hënë. Ne jemi 25. Ne jemi 25. Rikthehemi në pjesën e dytë të Dielli apo Hëna. Janë bërë gati për betejë, Ditea edhe Bledi për sfidën e radhës. Dhe ja të kemi me tabelën ndarëse në mes. Bledin me koshin e ti magjik në kokë. Gati për të mbledhur topa që do t'i hedhë Ditea. Kemi tabelën që i kufizon shikimin Bledit dhe Diteas. Një kosi shuqiloja është pak e komplikuar dhe vështirë. Hajde, do fitojmë. Por, duke qënë se skuadra e Diellit janë në disavantajë dhe tani, kjo është pikërisht momenti që mund të fitojnë sa më shumë pikë, sepse për çdo top të kapur nga Bledi, janë 5 pikë të grumbulluara për skuadrën e tyre. Kështu që jemi gati? Një minutë e gjysëm ko kemi, gati? Gati. Nisim, jepi Ditea. Antonella dhe Ervini koordinojnë, sa më shumë që tjetë e mundur. Shko, Antonella. Fatuar, pa, për me hile, Bledi. Opa, i rrëmë, jo, shpejt, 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 Bledi, shpejt. Një sekund, një sekund, një sekund, një sekund. Dhe më jipi. Po, të kërështë, e për e ka bim. Ja, të ndimoj. Prit, prit, i një.
Një top e pisa. E ke një pisa. Jo, Bledi nuk quhet ato pisa. Jo, e kita një top. Bledi! Dy topa. Bledi! Bravo! I pinko besë për të pisa ato që ke, o Bledi. Ja, Bledi! O Bledi! 30 sekundat e fundit. Hajde, Bledi! Bravo! Jo, nuk quhet pisa. Ore, kërcen shumë topa. Bravo! Ska që do quajmë ato që kanë hyrë brënda. Tre topa dhe tani, 4 i quajmë, pa përsi se kanë rënë. 4 kanë qëndruar. Edhe 5 sekunda. Bravo! Jo. Hajde, Bledi! Jepi! Bra! Jo, 5 topa vetëm kanë arritur qëndrojnë. 3, 2, 1, ka përfunduar Nuha! 5 topa vetëm për Vlad Manes. 25 pikë të tjera, 50 totali i skuadrës së Diellit. Gjyra, të lutem, a ju thashë që do fitoni vetëm 10 pikë? 2 topa, e dia. 5 topa, 25 pikë, 50 totali për skuadrën e Diellit. Bëhet gati! Argjia dhe Fationi! Hajde, hajde. Gati për të nisur lojën, Argjira me Fationin? Fation, qoj e dorën, ku je? Mirë është. Koa e të ndërkohë, kështu që jepi i pipi. Jo, shkoa ti ma për. Nuk kemi ndërë tani. Unë të qëndrojt të nga nga Fationit për të arruaj të rojë pak më mirë. Pre, Gjira, mos të bëjë përti Fation. Hajde. Një pikë dhe tani. Kujdes, Fation, jo me duaj. Bravo, bravo, ke një pikë. Ok, mos të të rëshkohë. Fation, Fation, mos të Fation. Vetëm një topë. Ecim, ecim. Është ok, është ok. Vetëm të stabilizuar koshin, jo për hapur topa. Edi, Edi, ka problem të shumë të bjerë. Po i prej topa të s'poj lëviz, jemi okej. Mos të bjerë kraho. Edi, mos lëviz më topa. Hajde. Fute! Jo, nuk ka qëndruar. Fute! Jo! Fation, qo e si për në kokë, jo të shoshë. Fation, se për në kokë! Eci, meci, meci! Fation, e për ishëm! Sa ko nga kam vetur? Nuk është fajo! Vetëm një nga ka qëndruar. Fation, quet e qëndruar. Fation, jepi gjira. Edi, Edi, nuk quet. Nuk quet. Maroj koha! Eci! Maroj! Regjia më të sa ko ka? 15 sekundat e fundit, vetëm një pikë, 2! Jo, ka 2! 2 topa, vetëm 2 topa! Jo, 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 2 topa kanë qënduar! Dajmisa, nuk në të shpërqënduar! 4, 3, 2, 1, vetëm 3 topa kanë qënduar! 15 pikë, 15 pikë, 150 pikë, për skuadrën e Hanit! Vetëm 15 pikë, në vijuar 150 pikë dhe tani, kundra 50 pikëve dhe, si kur se thamë, kemi një dyshe tjetër që do të përbalen kokë më kokë me njëri tjetërin. Dhe janë dy tëftuar i tanë për ditën e sotme, Fationi dhe Antonella, gati për lojën e radhës. Jemi të pyetit pikante të dedikuara për Fationin dhe Antonellën. Dy tëftuar e tanë që i kemi trajtuar me kajsh dashuri dhe im tani, por këtu ndahet. I gati të humbësh, i ndërruar. Si fillimi e kena koka. Ti e ke nga... Na. Mirë, ecim me pyetit e para dhe stabilizojmë se si do të shkoj. Kanë e gjamir? Që të ka sa të duar, qëfar të duar shti. Do të funksionoj kështu. Nuk i preki më këto. Do të funksionoj kështu. Në mënyrë që të kap një edhe pikët e skuadrës kundërshtare tjeni të avantazhuar deri diku, përgjigja e pyetjeve pikante do të vlerësohet me 20 pik. Ndërsa nëse nuk përgjigjeni, merrni vetëm 5 pik. Nëse Antonella nuk përgjigjet, Antonella do zgjidhë vetë se me cilën prej gotave do ta godasta, quajmë kështu, Fationi. Dhe e kunder ta për Fationi në një taj gjë. Nisi me pyetjet. Pyetje parë është për Fationin. Juhu! Ja, pra dhe që pozdo të dur. Fation, për cilat nga vajzat e përputhen, je penduar që nuk mundet të kryoj dot një histori dashurje. Sa herë të? Dë flasë të da themë, nuk dojë hana po. Me litë flasë. Jepe. Unë e kam thënë disa herë dhe një intervjisat të tjera. Që me anën e... Baj mikrofonin. Me anëa Kaurit. Se kompleksosh kur përmene gjithmonë anëa Kaurit? Filan e leviz me dur. Qikon e kam thjesht një mikesh anëa Kaurin. Po sa po thua që do dojtë kishe një raport, histori dëshurie. Pra, ti po ishpre publikisht pëlqim anëa Kaurit që do dojtë ta kishe... Në loj e kam thonë aty, do me thonë... Në loj, pse ishte loj aty? Nuk ishte realitet?
Okej, Fatjon. Po pas keni qenë gjithë Fatjon, ja po ta mbaj unë kështu më mirë. Shiko, unë e kam thënë në disa emisione që me Ana Kaurin mund të kisha diçka. Por që dola në emisioni dhe mbeti aty dhe u ftoi situata. Po pse u ftoi? Ana është e njëjta. Nuk ka patur asgjë. Ana është e njëjta. Pse u ftoi nga ti? Po, po. Apo se nuk ta varri. Po ç'ndodhi? Po shoqërore. Shoqërore. A pse për mirësi shkon aty? Antonella, o do të ta hedhë një got kokë ska. 20 pikë fiton Fationi. Pyetja për Antonellën tani. Sigur. Mikrofonin mos haro Fation, grupi jot është rehatuar se edhe javën e kaluar ka bërë namin tek top pyetjet pikante, ja ka dalë ban fitoi pikët maksimale për grupin e tij, kështu që ecim me pyetjen e parë për Antonellën. Zemra ka kap. Je gati? Je gati të vdesësh? Personazhi më fallco sipas teje në Big Brother VIP dhe pse? Po pse ti mendon se do ta themun? Ku ka pyetje që nuk themun? Ku ka pyetje që nuk përgjigjemun? Si personazhi më falso, a don me listë apo vetëm një? Sa duash ti, po ke shef jeti. Atëherë, e kam thënë edhe në Big Brother shumë herë. Më falso. Jam në me dyshje mes një vajzë dhe një djali. Na i thuaj. Jo, do them vetëm djalin, për çështje se jam profi. Ja, për ndonjë pikë të tjera apo na i thë të tjerë. Ja, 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 shile, jo, s'ka. A më jep? Jo. Ti jam, e bëje si burneshat. Jo, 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 është lojë. Nëse i thua të dy emrat. Ti jam të 20 pikë nëse mi thua të dy emrat. Jepi. Atëherë, emri i parë është Iliri. Unë e vendoja shumë ndryshe Ilirin para se tyja dhe tu pa gjithë ato skenat edhe nga jashtë që kam thënë ta shikoj edhe me një sy ndryshe. E kuptoj që është gjithmonë një fasadë dhe gjithë javës rrinë super i qetë dhe pasaj në prime mundohet me kryu një situatë thjesht që të përflitet për të. Dhe mendoj që është krejtësisht fasadë. Ndërkohë personazhi i dytë aty brenda? Për këtë personazh duk 50 pikë për këtë përgjigjen. 20 vetëm, të bëhet 40 totali. Emri i dytë është? Personazhi i dytë që deri një far pikë është falso. Sa se vapo për ty? Është Ariola, ja kam thënë edhe aty. Pavarësisht gjithave përdor gjithmonë atë imazhin e vujtjes që unë nuk jam dakord dhe baraz peshon vujtjet e tjerëve me vetat dhe thot unë i kam më shumë vujtjet se ju dhe ndërkohë që nuk ja din historinë shumë personave, nuk po flas për veten këtë rast, por edhe shumë personave tjerë që kanë kënd shtëpi. Faleminderit për 40 pikë. Është në siklet. 40 pikë fiton Antonella. Na ka dhënë dy emra. Duar këtu që quhet Fation. Çep të kesh Fation. Fation. Që shohim nëse na përgjigjesh ti. Ka 20 pikë secili. Jo, jo, nuk do të krijoj tash, ja do gjë vetë. Nëse na përgjigjesh ti në këtë pyetje të radhës, me lekët që ti ke, sa makina mund të blesh? Se qeshti. Po, i duam me fakte. Po, me fakte. Po, tu edhe ti si Alin. Unë para në zotë tani në emri në kompanisë time kam 17 makina sepse kam rental, kompani rental. Me ke kompanin? Ha? Me ke, qënë nga fjeri e ke kompanin? Për atë zotë la. Apo në laqin? Dy pytja, jo dy pytja. Për kokë të mbesës, ja po betojmë që s'ka marrë një lek borgë, i kam bërë gjitha, i kam vetëm të mija. Nuk thash borgë, është vet investim janë soqi. Jo, nuk kam vet investim, i kam të gjitha të mija, të gjitha të mija. Kur shokët e mi të përputhen gjithë, bënin qef, unë punoja dhe bëja lek dhe hapja i vestoja. 17 makina? 17 kam aktualisht, mund të bletë disa, do bletë një makinë shefi për vetën time, tani se kam punuar. Çfarë makinë do bësh apo mos ta themi në rregull? Nuk do, se ai kujtoi se po mburem me kuadër të kompanisë. Që ti quam 20 pikë të plota, vlerën e makinës. Po e tha vlerën janë 20 pikë ekstra. 1600 euro. E beson Antonella ti këta? Nuk e besoj. Okej, në rregull, 20 pikë i merr Fationi. Hajde, sa vaje 20 pikë. Antonella. Po. Je komentuar nga të njohur dhe të panjohur, por cili personazh publik të ka nervozuar më shumë me komentet e ti? Nervozoj shqipja. Si është ajo kanë bërë? Jo, jo, po diskutojmë para trotuarit të sotëm. Për komentet e tua në lidhje me Big Brotherin, për të trotuarit të sotëm. Normal apo i njohur? Personazh i njohur. Po shqipja. Gjatë qendrimit të në Big Brother apo po thua tani nga trotuari? Jo, po them në përgjithësi. Në përgjithësi. E bashkë që më ka keq kuptuar kompletësisht dhe jep të përgjigje që unë s'po i flisja fare. Po themi personazhi që kanë komentuar para kohës, para ditës së sotme, para trotuarit. Po kur ke dali, ke parë po të dani se u bë të ditë. Jo, nuk quhet. Nuk të quhet si përgjigje kjo. Pse nuk quhet?
bëhet kjo? Kur po jap një emër? Jo, jo, përpara diskutojmë. Do të vinë bazë matë kjo. Nëse nuk përgjigjesh të marrësh një dënim. Jam thën nga Dubai dhe nuk kam. Jo, jo, skuadra ai ime që profesion. Të përgjigje. Kështu që ose do më japësh përgjigje, ose do të shumë bëhet. Kan shoh shumë Antonel. E dhash përgjigje. Jo, nuk mund ta quaj, më është dita e sotme. Ngjarjet e sotme. Tu një emër tjetër. Pasi ne kemi bërë pyetjen. Këto intriga mos i banë me mosë, se jo, jo, nuk po thot për sot. Do të quhet goditje. Jo, absolutisht. S'ka shans. Po na duhet një përgjigje. E dhash përgjigjen, Nevina. Shiko, mos fjatë me emrin e Shqipe, sepse është bërë sot. Shqipja, po, absolutisht. Po është dita e sot me. Shqipja. Ka komentuar Shqipja dhe më parë. Shqipja. Se ka komentuar Shqipja dhe më parë. Po, e kam pa. E kam pa dhe një video që komenton të këtë historinë e Big Mames, që kishte hynë live. Ka bërë një video? Po. Për atë e dija... Ka shqetësuar. Po, absolutisht. Ok, në regu. Me dha nga shumë vëmendje që Shqipja është një person që... Ajo i ka egzagjuru vetë gjanat një reality show dhe me më parë gjëku Shqipja është kulmi, e kupton? Ok, e quajmë, 20 pik. Dhe biles e dija dhe e kuptova direkt se do më vinë të kundra dhe një farë pike se kishtë arë posa qërisht për mua, e kupton? Dhe thua ka ardhër me sënimet qarta për të. Ok, e quajmë 20 pik fituara nga Antonela dhe ecim me pyetjen e tretë për Fationin këtë herë. Zërat thonë se vajza për të cilën ty të re zemra fort është moderatore në Top Channel. Kush është ajo? Cilën do? Që të mos ankohesh e ti bëjmë vetëm të pyetjet e vështira, ja te pike. Cilën do? Fation. Jo, do më na japësh një përgjigje, një emër apo do zgjedhësh këtu? Unë nuk kam asnjë emër, se nuk më rrez emra fort. Ah, nuk di ç'të them. Cila moderator? Zërat thonë, ç'a ishte zërat nuk gënjejnë. Është një moderator. Përflitet që ti ke një person që të pëlqen shumë dhe është moderatore në Top Channel. Në mënyrë dashurore apo jo, sentimentale, romantike? Jo, në asnjëra. Nuk di gjë. Po jo, jo, po i thotë. Zid Fation. Cilin do? Çish do më gjuaj asnjë. Emër të tani. Zid Gotën, do ta hapësh atë. Po prit asnjë. Fation. Do të zgjedhësh një gotë, nuk quhet përgjigje, po ta marr mikrofonin, ma jep mikrofonin se rregulla këtu i keni të qarta. Unë nuk kam. Ma jep mikrofonin këtu. Zgjidh një gotë. Jo, jo, nuk quhet. Një gotë. Çile. Quhet. Quhet, quhet, zgjidh një gotë, nuk ka emër, s'ka emër. Ja, përgjigje kjo ka qenë. Do bëjmë live. Antonela. Zgjidh. Jo, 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 zgjidh, zgjidh, zgjidh gotën. Kë gotë do? Bjeri Antonela. Kë gotë? Se do ta largoj. Të përshëndesim Antonelën, t'i lëm pingun me që i shkon. Pingun. Hape kapakun Antonela. Shikoj, shikoj. Kujdes, kujdes, ne vjen. Dhe kujdes mikrofonin tjetër ndërkohë. Nuk ka hile këtu. Jepi Antonela. Çfarë them foton? Jepi Antonela. Çfarë ka Antonel? Mundem, nga cili i fëmijë vogël e keni marr? Jepi Antonela. Mbylli si Fation. Ora, ora, originale. Jepi Antonela. Qumë është ishte? Le pje! Tani... Do, fshiesh apo do na qëndrosh kështu? Si të duash ti? 5 pik i fiton Fationi, amaneta të mikrofoni mos na e prish. Antonela, pyetje radhës për ty. Trego emrin e personazhit publik që të ka shprehur dashurin. Pëlqimin, dashurin, se ju na lëvizni pak në përfjalë, kështu që... Ose dashurin. Do të them një emër. Një emër. Si jeton në Shqipëri. Është i njohur. I njohur mjaftueshëm për ne këtu. Finjef, finjef, pa merak. Është Baloteli. Ta ka shprehur dashurin, çfarë të ka thënë? Pëlqimin, jo dashurin. Po si ka shkruar një mesazh? Jo, e kam takuar në një lokal në Milano dhe u ti shok me mgatë. Dhe më thash jo. Baloteli. Tu takove fare? Pastaj erdhi edhe ai dhe më foli. Çfarë ta? Ma bë 2 minuta dhe kaq. Dhe pastaj vati. Ishte ndonjë gjë interesante për të thënë? Më pëlqen shumë je gjatë e madhe, tha kështu. Shikon shumë. I the që je vajzë shqiptare apo jo? Jo, është me hilën në rastin tim, vlla. S'ka moderatore. E tha saktë ajo. Tash më vjen keq, më i njohur se ai. Okej. Do me thë nuk vazhdoj më historia jote me Palotelin. Si? Nuk vazhdoj historia jote. Absolutisht, jo, nuk është tipim. Në rregull, 20 pikë fiton Antonela, eci me Fationin. Sa gjoba ke marrë deri tani nga policia dhe pse? Oh, çfarë kjo? Jam zhytur me gjoba. Si fillim kam edhe një histori
pas fituar policin, dhe të gjitha media, duke filluar të gjitha me radhë, holla që isha mbi 200 në orë, edhe hollën që Fatjon Kujshari sfidon policin e shtetit, ndërkohë që unë nuk isha lidhje me policin, të gjithë e dinë që unë jam kam pasion ndaj shpejtësisë dhe mund t'i ke çik shpejt. Dhe mund thuash në një rregull kështu. Gabimi im që holla e pranoi, por që shat ditë po gjithëherë. Unë mund të ke marr gjoba pa fund, i 400, 400, 200, të gjitha 400, për shpejtësinë? 200. Gjërat vogla pse xhirove makinën time, unë kam shumë sportive dhe pa trapësh gaz bën zhurmë. Po nuk do të thotë që iki shpejt. Mbaj mikrofonin. Nuk do të thotë që iki shpejt, dhe kam marr shumë gjoba realisht. Tani që kam seris po e bëj kam shpëtuar pak. Me çaj në fjalë në shtëpi ka Top Channel, nuk të lëmë në makinë ty, se që ka problematik shumë, mos ndihni shumë duke ja, vatjon. Ja, jo, mirë, 20 pikë të fituara, shumë e lehtë pas ka qenë kjo situata juaj, juve po mjem në përgjigje të gjithë kaq. Jo, tash jemi persona të guximshëm, kjo është. Të guximshëm po, po ta shohim se sa të guximshëm do jeni, dhe sidomos ti Antonel në këtë përgjigje që duhet të japësh tani. Po. Jam kurioz, po do të pyes. Po prit tash, prit. Po mirë, një nga këto, të lutem. Durrë TV Radha, jam e bindur. Me që e ke përmendur shpesh. Na zbulo tani publikisht një foto të kunatit tënd. Po e ke ja keni firmos letrën që mund t'ja përdorim imazhin Top Channel apo? Nuk kemi lidhje tani zgjidh. Nuk e përmendi mama në këtë moment, nuk kemi këtë rregull. Do na tregosh? Baje edhe mikrofonin që të dëgjojmë. Një ata të shohim një. Po të dëgjojmë teksa flet dhe të shohim. Ndërkohë që na e tregon në ekran. Antonela e ka ndarë mendjen, pikë nuk bëhet. Kunati pavarësisht se po e tregoj me njofin gjithë. Na e zbulo pak. Kuriozitet. 20 grupe, 20 pikë të tjera, nuk janë pak. Po zgjedh foto të bukur. Ta shikoj vetëm ty. Po nuk dallo, jo, duhet ta kthesh. Duhet ta kthesh. Vetëm këtë foto. Duhet ta kthesh. Ta shikoj publikun çuptim pra. Edhe pyetja është në shumës, na e tregon mua dhe publikut. Antonello, se duhet të na kthesh foto në ekran, sepse... Firmos për Top Channel. Ose duhet të zgjedhësh gotën. Antonella ka të ndërë një gotë. Shi, nga ana jote, kush të duket gota më interesante. Ma e për mua mikrofonin të. Hajde, Fatjona, lero Fatjona. Ona, shati e tonë dhe moj. Zidh një gotë. Ose do të zgjedh Fatjoni rastisht. E. Zidhe një. Një bi drejtim, Antonella. Dorë të letë paqë, Fatjon. Do të thujnë mes, po more në e qaqë. Jebi. Hajde. Unat për fajtanin. Do marrë 5 pikë. Jepi Antonel. Filen. Do më kuptosh po morë 20 pikë kunat? Tja bëj një zirë e kunatin. Jo, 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 nuk kemi kodë, dhe nga të regojë. Ok, nuk kemi ka. Nuk kemi vret për këto 20 pikë, shu që po sakrifikohem. Jepi, zidh një gotë, Antonela, po ta zidh i Fatjonin. Po e mbaj edhe telefonin të ndë këtu, edhe... Zgjidhe një gotë. Mbaj mikrofonin ti djalë. Ka do. Ja, ja, ulu, ulu. Ulu, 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 shiva shumë. Unë të mirë për gazetë. Zgjidhe një, zgjidhe një, zgjidhe një. Prit. Ulu, ulu, ulu. Ishte në Antonella. Fatjon, zgjidhe ti një atëra. Zgjidhe një. Okej, në regull, e zgjodhe. Ulu. E zgjodhe. Zgjidhe. Shpejt, Antonella një. Atani mos. Hajde, Antonella, zgjidhe nga pëllimi. Më duk sikur u treguaj mira e se sikur i preku pak me dorë shpar. Po nuk i mbaj mend. Po këto. Zgjidh një. Shpejt, Fatjon, okay, merr atë që kishe në dorë, çfarë? Atë, atë që mori çfarë, mos bëj me ile. Jepi. Mos ju afro atje. Ulu Antonela. Jo, më afro më. Ulu, ulu, ulu Antonela. Ulu, ulu. Ulu. Kujdes nga kamera, Fatjon, kujdes. Çaka, çaka. Antonela bëri çfarë çfarë i bëj? Shifë një herë vet. Jepi Fatjon. Afro këtu. Jepi Fatjon, shkri talentin. Ok, nuk quhet më, nuk quhet më, nuk quhet më. Zoti më. Ok, ok, stop, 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 Fatjon, jo, jo, jo. Ok, ok, duhet të ulen, ja. Kanë betur dhe dy gota, Fatjon, mos i hap të gjitha. Situam në dhe sa pik, vini, sa pik. Ose di se jam bërë shumë, gjatë që të pik. Tuam pik, nuk di ma pitore. Ok, në regu. Pyetjet juve do i përgjigjen i gjithës si kështu që vazhdoni, luftën me njëri tjetërin, letësisht. Ja, ke facoletat, ku, ke facoletat. More, Fatjon! Melina Mbylle! Është pa mundur, është pa mundur. Më thoni bilancin e pikve, kush skuadër fitoni, janë edhe
pjesa tjetër e grupit se nuk arrim dot më. Nuk e di do me thënë, këtu ka aroma nga më të çuditshmen. Fituese është sërish skuadra e HN-s. Falenderoj Antonelën dhe Pasionin që na e shkatruan lojën. Po ne jemi skuadra e HN-s. Po si është bërë? Do të jemi sërish t'ia bënë ardh shmeve të tjera sita. Publicitet, sa të si të vojnë gjithë shkatë.